Natyra me të gjithë elementet e saj përbërës që nga pemët, lulet, qielli, zogjt, shfaqet e harmonizuar në mënyrë paralele me jetën njerëzore e pasqyrohet në çdo peizazh nga Pictoria Bazhado në ekspozitën personale Trunqet e Pemët. I frymëzuar nga lidhja e ngushtë me natyrën dhe se në vizionin e tij trunqet dhe pemët kanë jetë, artisti sill këto vepra me tematikë të paracaktuar, aq sa imazhet të ngulite në mendje duke krijuar gjendje ndjesi shpirtërore që marrin formë arti në telajo. Nuk zgjodhëm pa qëllim natyrën për treguar dhe për sensibilizuar në një farë mënyre, sepse ne nëse do t'i kthehemi fillesës njerëzimit në periudhat primitive, besoj që trungu i pemës, pema vet, guri kanë shpirt dhe unë i kam parë në mënyrë si të tillë. Fakti që janë forma të ndryshme, ato marrin forma të ndryshme, ndërthurën me njëra tjetrën, tregojnë që ato janë pjesë e vazhdimësisë të jetës ose si edhe njerëzimi. Kjo ekspozitë është konceptuar në një mënyrë të veçantë përmes ndërthurjes së teknologjisë dhe veprave të artit. Abbas Hado sjell një tjetër përjetim të artit figurativ te publiku, jetësimin e pikturave të tij nëpërmjet teknikave të inteligjencës artificiale. Brenda një pikture që në duke duket tradicionale ose një pikture që është një natyrë ose një realizëm modern i kohës, ndërkohë që kemi futur dhe aplikacionin që duke përdorur ato aftësitë që ka inteligjenca artificiale, që këto piktura që publiku do të shijojë në mënyrë originale, pra në muret e kësaj galerie, do jenë që ky publik përsëri mund të shijojë këto vepra nëpërmjet interpretimit dhe animacionit në inteligjencën artificiale. Ekspozita Trunqet dhe Pemët do të jetë hapur për të gjithë artëdashësit deri më datë 22 prill në Galerinë e Universitetit të Arteve.